Sa persona konfirmojmë më COVID-në të mbjetë në pastroneri në Tiranë dhe çfarë maske është marrë? Që nga fillimi i pandemisë deri më sot, kemi vetëm 4 persona pozitiv të prekur pra me COVID, të cilët kanë punuar në fasoneri në Tiranë. Masat, inspektoriati i shëndetësor shtetëror ka vijuar të vazhdoj kontrollet e tij dhe është mbyllur një fasoneri në Tiranë. Lidhje me krye sa raste të reja janë që kanë lidhje me fasonerin? Gjatë 24 orëve të fundit, kemi patur 4 raste pozitive të konfirmuara me COVID-19 në Kruj, të cilat kanë lidhje me fasoneritë e këtij qyteti. Federata e Shqiptarëve do të kanë një shkresë për më shumë se për fillimin e aktiviteteve dhe stërvitjeve. Do ketë në të një përgjigje? Patjetër, në vazhdim, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale do t'ju informojë.